Islami në përmjet haditheve 7 Qyteti dhe shtëpia Gjdo shtëpia e ndërtuar është për gjeqësi për pronarin Si pas asaj që trasmetohet nga Enesi Ban Maliku I tërguar i Allahut pa që a qofën bita Duk shëtitur në Medin Pa një ndërtes të lartë dhe urdhëroj duke thënë Nuk ka dyshim se për posë ndërtesa vetë nevojshme Gjdo ndërtes për pronarin e vetë është një mëkat. Mustevrid i bën shedad, trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë e ka thënë, kush është në dëtyr në nërëdhërin tonë, nëse nuk ka bashkëshorte, letë martohet, nëse nuk ka shërptor, letë marnje, nëse nuk ka shtëpi, letë blejnje. Ismail ibn Muhammed Me ndërmjetësimin e gjyshit të tij Sad ibn e Buwekasit transmeton se i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: "Tri gjëra janë shkak për lumturinë e njerëzit dhe tri gjëra janë shkak për mjerimin e njerëzve." Gjërat që janë për lumturinë e njerëzve janë bashkëshortja e mirë, shtëpia e mirë dhe kafsha e mirë për kalim. Tri gjërat që janë shkak për mjerimin e njerëzve janë bashkëshortja e keqe, shtëpia e keqe dhe kafsha e keqe për kalerim. Një dit i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë, po shëtisten me din dhe vëreti një ndërtes të lartë. I pyeti i asabët se kujtë është dhe ju përgjigjen se është e njerit prej në sarve. I dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë nuk tha asgjë, por si kure kishtë e registruar në memorin e vetë pasi kaloi një kohë, pronari i ndërtesës se erdhi tek i dërguari i Allahut. E përshëndeti me selam atë në mesin e njerëzve, por i dërguari i Allahut ja ktheu shpinën atij. Edhe pse ia ja përsëriti selamin, sahabi me dinës nuk mori përgjigje nga i dërguari i Allahut, kështu që dëshironte të, të dinte se ç'ishte ajo që e kishte i irrituar të dërguarin e Allahut. Ai ju përgjigjua shokëve të vet duke thënë: betohem në Allahun se unë nuk e një mirë të dërguarin e Allahut. Ata ju përgjigjën duke i thënë se një dit, i dërguari i Allahut kishtë dalë të shëtiste dhe papritmas mas kishtë parë ndërtesën tënde. Sahabi pas kësaj me njëherë shkoj dhe prish i prej themeli në Një dit i dërguari i Allahut kishtë dalë të este dhe duke kaluar aty pranë, nuk e vëreti ndërtesën dhe pyeti se që ndodhi me ndërtesën. Pasabët ju përgjigjën se pronari ndërtesës, një ditë kishte ardhur duke u përgjiruar dhe pyeti pse ju jakëthyet shpinën ati. Pas i atreguam shkakun, a i shkoj dhe e prishin ndërtesën. I dërguari Allahut pa që qofën dhe tha, nuk ka dyshim se për posë ndërtesëve të nevojshme, gjdo ndërtesë për pronarin e vetë është një mëkatë. Pa dyshim që gjdo gjeles në djenë nevojën për strehim, një vend ku të kaloj jetën e ti. Shtëpit e njerëzve si pas strukturës dhe funksionit të tyre, emrohen me emrat të ndryshme. Në gjuhën arabe, mësë shumë të përdoren emrat mesken, bejt, dar, menzil, ndërsa në gjuhën turke, shtëpi, qerdhe, sob, apo kornak. Pa marë për asysh se si emërtohen, si pas urdrit kuranit fisnik, Allahu ju ka dhënë shtëpi për të banuar dhe qetësi, shihet qartë se shtëpitë tona janë vende ku gjejmë prehje dhe pushim. Nuk mund të paramendohet një jetë pa shtëpi. Ndoshta për këtë shkak i dërguar i Allahut paqja qof mbi të, ka urdhëruar duke thënë: Kush është në detyrë në urdhrin ton, nëse nuk ka bashkëshortë, letë martohet. Nëse nuk ka shërbëtor, letë të një Nëse nuk ka shtëpi, le të ndërtoj një shtëpi. Shtëpit janë të rëndësishme për këtë botë dhe për tjetër. Kurani i përmend edhe vend banimet e njerëzve në këtë botë, edhe shtëpit ku besimtarët do të vendosen në botën tjetër, që në Kur'an përmenden në formën mesken. Shtëpit ku kalojmë një pjesë të madhe të jetës nuk duhet të jenë luksoze, por me rëndësi është që të jenë të gjëra. Vendet e ngushta shkaktojnë angth në familje, madje hargjimi i ajrit pastër për një kohë shkur të shkurtër ndikon negativisht në shëndetin e njeriu. Fjalët e të dërguarit të Allahut, paqja qof mbi të. Tre gjëra janë për lumturinë e njeriu dhe tre gjëra janë për mjerimin e njerëzve. Sendet që janë për lumturinë e njeriu janë bashkëshortja e mirë, shtëpia e mirë dhe një kafshë e mirë për kalorim tri gjera që janë shkak për mirimin e njerëzimit janë bashkëshortja e keqe, shtëpia e keqe dhe një kafshë e keqe për kalrim, janë kuptim plotë nga aspekti i hapësirës ku jetohet për shkakun se kjo ndikon në lumturinë e kësaj bote. Madje edhe duaja që bën i dërguari i Allahut, Zoti im, mi fal gjunahet, ma zgjero dhe ma ndriçosh shtëpinë dhe ma bëj të frytshëm riskun tim të regonë se mjediset ku jetojnë njerëzit duhet i jenë të ndryqme dhe të gjëra. Ndërtimet e larta nga ana e të dërguarit Allahut nuk kanë qenë të mirë pritura. Parandalimi i ndërtimeve të ndërtesave të larta në rajonet e banuara ka qenë një paralajmërim për shkak se mund të ndikojë negativisht në shëndetin e njerëzve. Fjalët e tij, mos i ndërtoni shtëpitë tuaja më të larta se komshiu, që të mos ngelet pa ajër e erë dhe pa djelë, janë sëjaruës të kësa gjendje. Shprejhjet e të dërguarit Allahut se është gjynah në ndërtimi i ndërtesave të larta dhe hargjimi i pakontroluar në njërnan, dhe ndërtimi shtpive me atë gjërsi sa ti përmbushe nevoje dhe duhur atë njerëzve, janë rekomandime të të dërguarit Allahut. Ndërtesat nuk janë objekt me të cilat duhet të mburemi, por duhet të ndërtohen aq sa do të mundsojnë mbrojtjen prej të ftohtit dhe të nxehtit. Me parandalimin e ndërtimeve të panevojshme, mbrohen edhe vendbanimet, gjelbrimi dhe pemët, të cilët luajnë rolin e mushkërive të bardha për mjedisin. Me këtë bëhet pastrimi dhe mbrojtja e ajrit. Një moment tjetër kryesor në ndërtimin e vendbanimit është krijimi i vendeve të natyrshme ku do të mund të mbijetojnë kafshët duke pastruar ajrin nga ndyrësit industrialit qyteteve të mëdha, ose me fjallë të tjera, formimi i zonave që emërtohen mërtohen zonat të mbrojtura. Ne, këtë mund të vrejme edhe në sonetin e të dërguarit Allahut si zona e ndaluar. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, në afërsi të mekës dhe medinës, vendeve u kishte përcaktuar kufirin dhe e kishtë shpalur zonë pëjore, e kishtë ndaluar shkundje në gjetheve të pëmve, gjuetin dhe friksimin e kafshve, madje nuk ka lejuar as prekje në gjembëve, dërsa atyre që nuk u janë përmbajtur këtyre normëve dhe ndalimeve, u ka vendosur sankcione morale dhe praktike e ligjore. Preferenca për një mjedis të shëndetshëm në ndërtimin e shtëpive është i rëndësishëm po aqësa mos prekje e mjedisit. Një njeri erdi të ki dërguar i Allahut dhe i tha, Ne kur jetonim në një lagje, edhe pasuria dhe popullësia ishte në regull, por pasi u shprëngullim në një vend tjetër, pre mesit ton kishte shumë që vdikjen, por në opaksua edhe pasuria. I dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të i tha, Pasi e i vend është i pa aftë, atere largohuni nga ty. Në këtë kontekst, Ibni Halduni të rhejgjë vëmëndjen duke thënë se vendet ku do të ndërtojën qytetet duhet jenë sa më afer vendeve me ajer të pasër, ujë të shumët, ketë gjelbrim dhe të jetë afer zonave të bujqësis, sepse në vendet që nuk janë të hapura ndaj rymave ajerore, paracitën së mundjet në dryshme. Esma bind unejsa e pyeti të dërguarin e Allahut. Qështë ajo që e bën shtëpin të keqe, aji u përgjigjë hapsira e ngusht dhe komshiu i keq. Kjo përgjigje e të dërguarit Allahut pa që a bitë, të regon vlerën e zgjedhjes së vendbanimit. Mundësia për tjetuar në një shtpi ku fqinjët janë njërës të mirë, është shumë rëndësishme për njëri unë, për rehatin dhe sigurin e ti. Fjallet e pejkamberit pa që a qofë në bitë, ishë një faktor përcaktuës për modelet e arkitekturës islame. Në kohën e të dërguarit Allahut në Medin, dhe të shtëpive të disa hebrejve pasanik që u përngjanin fortifikatave, kishte edhe shtëpi dykatëshe, shtëpite e muslimanëve të Medines, duke filluar prej drejtimit të tualeteve e derit e dyshemeja, kanë qenë struktura që reflektonin pikpamjen e jetës islam. Pos u verbale, i dërguar i Allahut pa që qofë mbita personalisht, ka marë piesë edhe në strukturimin dhe përsaktimin e vendbanimeve dhe shtëpive. Në Medin, personalisht kanë dihmuar në përsaktimin e vendit të shtëpis së vëlezërve të Osman Ibn Mazumit dhe në të njëtën ko kanë dihmuar në mëndërtimin e saj. Në të njëtën mënyr i dërguar i Allahut pa që e qoftë mbi të, gjëtë ko ose ka përsaktuar vend qëndrimin e muhajgjirve në Mina dhe vendin e qarshis në Medinë. Në një ekspedit kishtë të gjurë se ushtarët i kishin ngushtuar shtëpit dhe kishin grabitur në rrugë, pasë të cilës u akandaluar këto veprime. Për mos marveshet që janë paracitur për distancat nërmjët rrugëve, ka theksuar se gjersie du tjetë 7 zira, do me thënë 3.5 derin 4 metra. Kjo dispozit ka të bëj me distancë nërmjët shtëpive, po që të dëshiron të lirohet një rrugë nërmjët dy shtëpive, Duke pasur parasysh mos pengimin në uvtarve dhe të atyre që mbajnë në ngërkesat rënda, duke pasur parasysh kushtet e asaj kohë, është para distanca minimale prej 7 zira. Këtë mund të krasoj me gjersin e rrugve të gjerët të metropoleve të kohës sotme, ose me fjalët rruga e gjerë. Rrugët përcaktohen në përputhje me kushtet dhe kërkesat e kohës. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të e ka kundrështuar paregullësi në qytetë dhe ka ndaluar shpërngulljen e pakontroluar, sepse e gjdo vend geografik ka një dënsi popullësie që mund të përbaloj. Në themelimin e një qyteti apo një vend banimi, duhet të meret në konsiderat dhe të plotësohen kërkesat për strehim. Në këtë kontekst, i dërguar i Allahut pas qirimit të mekës, nuk i kishtë edhe në leje një beduini që të shpërngullet në Medin, dhe i ka rekomanduar të ngelet dhe të punoj në vendlindjen e vetë. Kërkesat e fisit të bive të selimit, të cilët dëshironin të ishin aferti dhe të vendoseshin afer gjamisë me dinës, i ka këthyër pas. Si dihet, në periudhën e haqjit muslimanët nga gjitha anë të botës shkojnë në mekë për të kryer adhurimin e haqjit. Për këta arsye, në këtë periudhë paracitet një problem i gjash zakonshëm i densis popullësisë. I dërguari i Allahut u ka dhënë leje e qendrimi 3 ditore në Mekë, atyre që erdhën për Haxh, por pas kryerjes së këtij adhurimi janë të detyruar të kthehen menjëherë. Shkaku i një kohë zgjatje e kaq të shkurtër mund të jetë mungesa e strehimit. Disa shtëpi në Mekë në kohën e të dërguarit Allahut dhe dy halifateve janë përdorur si shtëpi i falas për mysafir. Në këtë rast, Migrimi i popullësis në qytete për arsyet të ndryshme mund të vijhet nën kontrol. Me disa inkurajime dhe udhëzime, popullsia mund të përhapet në për vendbanimet saktuara dhe kjo do të mundësoj krijimin e një vendbanimi të shëndetshëm. Ndërtimi i shtëpis është një kërkes e jetës dhe shëqeris. Shëqerit shtëpit i ndërtojnë duke pasur parasysh kushtet shëqerore, geografike, jetësore dhe fuqin financiare. Disa jetojnë në përkasolle, disa në përshpela, disa duke gëdhendur shkambin, e disa të tjerë në përshtëpijit të ndërtuara prej betoni, qeliku apo hekuri. Pa marë parasysh, gjdo shtëpi është e detyruar të jetë një piesë e qytetit. Formimi i një familje të re bëhet përmes martesës. Kjo tek ne shprejet përmes bashkimit të një familje e në ngrotësine një shtëpijit. Në kulturën tonë, shtëpia është një fole. Udhejsi shtëpis është shtylla e shtëpis. Nëna e shtëpis është zonja e shtëpis. Loja më dashur për fëmijët është loja shtëpijesh. Tek ne shtëpia nuk është vetëm një banese vetme. Shtëpia është syri i hapur drejt lagjes, është një stre që mbledh tër familjen. Fjalët dhe praktika e të dërguarit Allahut paqja qoftë mbi të, në lidhje me shtëpitë, duhet i jenë një shembul. Dhomat e shumëta të kohëson janë domës do shmëri, po ashtu edhe ndërtesat e lartë, por rezerva e të dërguarit Allahot në ndërtimin e ndërtesave të larta, vjen nga frika që njerëzit të mos bëhen krye lartë karshi komshinjve duke e parë veten më të lartë se tjetri dhe për të mos i privuar fqinjet nga djeli dhe ajri pastë. Kjo ngërthen edhe dëshirën e krijimit të një strukture që do të jetë në harmoni me frymën e Teuhidit. Asnjë ndërtesë nuk duhet të shpojë siluetën e qytetit. Me fjalët e të dërguarit Allahut, garimi për ndërtimin e ndërtesave të larta nga barinjt e deveve që nuk njihen se kush janë, është nga shenjat e Kiametit. Këto janë lajmërime për humbje në ndjenjave të moralit dhe robri materialet njërzimin. Në islam, shtëpia nuk ndërtohet vetëm me përdorimin e materialive ndërtimore, por mbi bazën e mshires dhe begatis. Ky shpirt reflektohet edhe në arkitekturën e asaj hapsie. Kë hapsir ndo njëherë në paracitet si shtëpia e hatigjes, ku i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të jetoj pas i mori barën e rënd të shpaljes në hira, do njëherë paracitet si shtëpia e erkamit, dëru në duhe, e cila ishte një shtëpi që i jepte për gjigje kuptim plote triadës besimit, shokërimit dhe besnikris kundrit zërave të padëshiruara të mos besimit dhe urejtjes. Shtëpia e të dërguarit Allahut, bashkëshortja, vajza, nipat, dëndri dhe të gjitha shabët që i rethonin me dëshuri, strehimi familjes, funksioni dhe forma fizike, janë shembul për tër njërzimin. Kjo shtëpi në një mënyrë të qetë për shpërit në veshët e njërzve duke thënë se, në shoqerit, islame, shtëpia është e thjeshtë, te ka jo nuk mund të gjeni shenja luksit. Shtëpit e muslimanve janë modeste si kurse banorët e saj. Ndo shta shtëpit në shoqerit islame rjedhin prej modestis së shtëpisa Allahut ose shtëpisa të dërguarit Allahut e cila është një pjesë e siluetës qytetit e gdhendur në mendjen tonë. Aspekti i botë kuptimit të shtëpis të ki dërguar i Allahot ka ndikuar shumë në strukturimin e shtëpive të shëqerive islame, në të cilën janë gërthyër elementet materiale dhe shpirtrore. Në sajet të kësaj janë bërë shtëpi për strehimin e shpezve në verandot e gjamive, banesat të cilat nuk e kanë penguar dilin e komshijut, komplekse gjamish që përfshinin me drese, spital, bibliotek, që ishin një mozaik i pasur arkitektonik. Bot kuptimi islam ka vendosur një dimension që nuk mund të ndaj shtëpin nga strehimi, familjen nga lagje dhe rruga. Madje mund të thuet se shtëpia gjendet në kryqzimin e ahiretit dhe kësaj bote, ose një qoshe ndërmjet, darul fenas dhe darul bekas.